sapevo niente. Lek Gjeloshi është artisti shqiptar, puna e të cilit u prezentua në takimin e 7 të Anotacioni Video në Qendrën e Artit Agimi në Tiranë, i organizuar nga Instituti Italian i Kulturës. Aktiviteti solli para të pranishmëve Video na Felion të Gjeloshit, një punë konceptuar si një lloj instalacioni i përbërë nga tre video që kanë të bëjnë me kohën dhe hapësirën. Anotacioni Video është një projekt i Institutit Italian të Kulturës, i kuruar nga Stefano Romano, i cili në harkun e tre viteve synon të reflektojë mbi dinamikat e zhvilluara në kërkimet e disa prej protagonistëve të artit bashkohor italian e shqiptar që kanë si fill bashkues videon. Ky është takimi 7 i këtij projekti. Video e parë është një video monokanale, pra do shohim gjithë ekranin me video. Video e dytë janë dy kanale, sepse video janë menduar si instalacion hapësirë. Por në këtë rast, nëse shfaqja e një video i kemi bashkuar, kështu që ekrani ndahet me dy. Dhe video e tretë është një video me tre kanale, pra zvogëlohet hapësira, por nuk humbet në intensitetin e videove. Shfaqja e videos së Gjeloshit u ndoq nga një bashkëbisedim mes artistit dhe kuratorit Stefano Romano. Në këtë bashkëbisedim është folur për kohën dhe atë se si rjedha e saj perceptohet, mund të zhvendoset apo manipulohet nga artisti për të krijuar hapësira të përkohshme apo duke reflektuar mbi këto koncepte. Pikërisht në këtë rjedh, Gjeloshi ka ndarë për të pranishmit edhe një moment interesant nga fëmijëria e tij. Dhe asaj që mund ta cilësojmë si filles të krijimeve të ti. Unë vi nga piktura, dizenjon e parë që kam bërë në jetën time ka qenë një Porsche. Duhet të kem qenë 3 vjeç e gjysmë apo 4. Arsyeja pse kam dizenjuar një Porsche lidhe me atë që baba i imi ishte ai që bënte makinat e byros dhe ishte një mjeshtër i madh. Kur makinat dëmtoheshin, ai i riparonte, por bënte dizenjo leonardeske mbi këto detaje dhe unë isha thellësisht i tërhequr dhe kopjoja dizenjot e timeti. Lek Gjeloshi është një artist shqiptar nga Shkodra, aktiviteti multimediali të cilit eksploron efektet tjetërsuese të hapësirave në limb. Veprat e tij janë ekspozuar në Itali, në Francë, në Moskë e të tjerë.